Zyrtarisht nga janari i vitit 2022, biznesi i madh do të dalë në treg të lirë për të bler vetë energjinë elektrike. Operatori i shpërndarjes njoftoi se tashmë sistemi është gati për të vijuar me fazën e dytë të liberalizimit të tregut të energjisë. Nga ky vendim preken 7358 biznese. Në tregun e liberalizuar, këto subjekte do duhet të lidhin një kontratë dyvjeçare me një furnizues privat. Nëse nuk arrin të nënshkruajnë kontratën, atëherë këtë energji do të asiguroj furnizuesi mundësisë së fundit, pjesë e shpërndarjes, por me çmimin e tregut. Dalja në tregun e lirë për mira biznese vjen në momentin më të pafavorshëm për ta, për shkak të pesfishimit të çmimit të energjisë elektrike në bursa, që ka arritur mbi 330 euro për megavator. Komuniteti i biznesit shprehet i shqetësuar për këtë fakt. Nga nesër pritet të nisin tryeza dialogu me Ministrinë e Financave për të kuptuar se si biznesi i madh do t'ju bëj ballë kostove të shtuara. Faza e parë e liberalizimit të tregut filloi në vitin 2018, kur rreth 90 biznese në tension 35 kV nisën të sigurojnë vetë energjinë elektrike.